Raundi i dytë i zgjedhjeve lokale në vend do të mbahet nesër, ndërsa sot, si zakonisht, të parët votojnë të sëmurët edhe të pafuqishmit, të burgosurit dhe personat që ndodhen në shtëpitë të mëshuarve. Sipas informacioneve nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve, sot votojnë 4826 persona të sëmurë dhe të pafuqishëm, kërkesat e të cilëve janë miratuar nga Komisionet Komunale Zgjedhore. Votojnë gjithashtu të burgosurit dhe personat në arrest shtëpiake nga komunat ku zgjidhen kryetar komunash. Në raundin e dytë të zgjedhjeve lokale 2025 të dielën do të votohet për kryetar komunash në 32 komuna dhe në qytetin e Shkupit, si dhe në 3 vendvotime në Shutë Orizar për këshilltar. Të drejtë vote kanë 1.013.375 qytetar. Fushatat zgjedhore për raundin e dytë përfundojnë mbrëmë në mesnatë dhe do të zgjasë deri nesër në orën 19 kur mbyllen vendvotimet. Zgjedhjet i ndjekin 1598 vëzhgues, vendas dhe të huaj. Në raundin e parë të zgjedhjeve lokale u zgjodhen këshilltar në 79 komuna dhe në qytetin e Shkupit, si dhe kryetar komunash në 44 komuna, shumica e të cilëve tashmë kanë marrë detyrat e tyre të reja. Në komunat Gostivar, Vrapçisht, Mavrov dhe Rostushe dhe në qendër Zhup, zgjedhjet për kryetar komunash dështuan pasi nuk u arrit censusi. Për këto 4 komuna do të ketë zgjedhje të reja, të cilat do të shpallen dhe organizohen pasi të publikohen rezultatet përfundimtare të raundit të dytë. Zgjedhjet lokale në Republikën e Maqedonisë së Veriut të mbahen çdo 4 vjet. Këto janë të tetat me radhë që nga pavarësia e shtetit në vitin 1991.